për të sqaruar gjithë opinionin publik qytetar. Zjarri i vogël që ka rënë nuk është në arkivën e sigurimeve shoqërore, FIER. Pra, zjarri nuk ka prekur dokumentacionin e vjetërsisë në punë të gjithë qytetarve, por ka prekur vetëm një pjesë të dokumentacionit, një pjesë të vogël të dokumentacionit të përdorimit të përditshëm. Pra, godina e arkivës së sigurimeve shoqërore nuk ka lidhje me godinën e drejtorisë së sigurimeve shoqërore ku ka ndodhur edhe ky zjarr i vogël. Siç e thash, dokumentacioni i vjetërsisë në punë i qytetarëve është i gjithë në arkiv, pra është i gjithë i dokumentuar në arkiv, që është godinë tjetër nga pjesa e drejtorisë ku ka ndodhur.